E fillojmë bukur dhjetorin, data 2 dhe data 6 janë shumë të bukura, sepse kemi lidhje të bukura të Mërkurit në Akrep me Jupiterin në Gafore dhe Saturnin në Peshk, kështu që këto shenjat e ujit, jo Akrep, jo Peshk, jo Gafore, e fillojnë bukur dhjetorin me iniciativat mira dhe me stabilitet, pastaj sikur na marrin në sysh dhe fillojnë gjërat dhe prishe, sidomos nga data 9-10, kemi disa përplasje planetësh, jo Marsin kundërshtim me Neptunin, jo Mërkuri, dhe do po thosha këtë, në datën 10, Mërkuri në Akrep në kundërshtim me Uranin në Dem, do tregoj çfarë do na ngelet dhe çfarë do na iki. Pra, çka kemi bërë gjithë këtë vit? Kemi luftuar, kemi punuar, kemi sakrifikuar, bëhet një bilans, një peshore, dhe ato që do jenë tonat, do t'i shikojmë në datën 10. Ato që nuk do jenë tonat, është mirë që mbas datës 10 dhe ne mos t'i mbajmë me zor, ose mos të krijojmë një situatë të vështirë. Por, që nga data 10 dhe deri në datën 21, kemi disa përplasje planetësh, jo me energji shumë pozitive, kështu që kjo periudhë nuk do jetë shumë e mirë. Për të ardhur si qershjami tort, në datën 20 me hënën e re në Shigjetar, e cila është dielli, do jetë dielli, do jetë Mërkuri, do jetë edhe afërdita 3-4 planet që nuk do shkojnë mirë me Neptunin në Shigjetar, me Neptunin në Peshk, kjo është në Shigjetar në re, këto me Neptunin në Peshk nuk do shkojnë mirë, kështu që situata do jenë disi zhgënjyse. Kështu që të paktën deri me datën 21-22, gjërat do t'i shikojmë pra me kujdes. Nga data 10 deri me 21 dhe 22. Datën 24 futet afërdita në Bricjap, është disi më e përmbledhur, më e përmbajtur, dhe në datën 15 futet Marsi në Bricjap, që të paktën tenton në disa gjëra praktike për të dhënë zgjidhje.